Nuk na dojnë. Kjo e vërteta. Ka, janë edhe disa shumë të mira, në Gjermanë që janë shumë të mira. Se vendi diskutim si çdo. Unë ta thash, për mua brezi i ri është më i mirë. E sa punon ti a disa nëse mëj me vetë? Po, se më kanë bërë shumë pyetje. Unë punoj në një kompani e cila merret me procedurat e emigracionit këtu në Gjermani, kryesisht për Ballkanin. Edhe më konkretisht, kur do të emigroj një Kosovës, një Shqipërisë në Gjermani, kush janë mënyrat, kush janë rrugët, kontratat e punës, caktimi termineve me Austrian dhe Behörde, me këto merrem, hapja llogarive bankare. Bashmir, respekt, a isha la veç shkon sa ma mirë edhe ambientosh sa ma shpejt, po besoj e se po. Shumë Se të që falem, edhe ta kam bë follow, se më thoma e sa bë follow, kështu që do shifemi prap këtu. Po, të Po qafoj shifemi. edhe ty edhe mamin. Ta ndaj shumë, natën. Okay. A mi bën letra. Po, mi bëgjua bëlletra, po janë nga TikTok-u. E njës, tani, se më thonë dil, dil, dil. Kur njofë njërës tri, e kur janë shqiptarë, se është ndryshe me t'huj, se nuk do t'i bëjmë shoqëri t'huj, bëjmë shaka edhe bëjmë live-in pak më interesant, po kur takon njërësit e tu që janë njërësit shqiptarë, do t'i pysër si je, si kalon, si bën. Dhe vish me ti, se dhe bërë. Po mirë, unë kam qef me bërë pyetja njërë, që t'ke që Në gazetare, pëse si bërë? Së ka lënë mami, më bë... Ua, din story time 5 sekonda. Kur kam qënë në universitet, kur kam qënë në universitet, kur kam baru maturën, e dola në provim shumë mirë edhe më arritën shumë shumë mesatare në time. Edhe ishte me pikë universiteti, do të thëmë, po do e shkretë e mjekësia, do eshin 5.000 pikë, po do e të ekonomiku, 4.000 pikë, po do e gazetarin ishte 2.000 pikë, po e marë si shumë, po si ishte shumë e ullët. E më thëmë, mami, ti thëmë, shku të gazetaria me ka që pak pikë, me marë një shkollë që ka pikë, po mos e bëni këtë gabim njës, bëni shkollën që ju doni, pavarësisht se sa e vlerësuar është shkolla. Edhe si përfundim shkova te ekonomiku. E lumtur jam prap, po prandaj së bëra gazetare, shoqja ime që sonte nuk e di çfarë ka. Hajt, bëjmë një random tani këtu. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Se s'del malsoja, po ka frikë, po ka frikë nga 15.000 njerëz. Është mësuar gjithmonë me 60.000 njerëz që e presin. Ose si s'po, vajt në universiteti. Hi!